shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari ka shprehur keqardhje për largimin e dy deputetëve, Visar Korenica dhe Eman Rahmani nga LVV-ja, duke thënë se kjo ka ndodhur pa njoftim paraprak. Dy deputetët Rahmani dhe Korenica që deri tani kanë qenë pjesë e grupit parlamentar të VV-s, të martën në një konferencë për media para ndërtesës së kuvendit, kanë njoftuar se janë larguar nga partia që ka pushtetin, duke u bërë pjesë e koalicionit Lista për Familjen, e Aleancës Kosova e Re dhe Partisë së Drejtësisë. Çdo gjë është e tepër të komentohet tani kur janë shpallur zgjedhjet të rregullta nacionale, të cilët janë të caktuara për nën shkurt të vitit të ardhshëm. Prandaj secili veprim apo deklarim në kundërshtim me atë që kanë përfaqësuar deri tani është vetëm në funksion të një qëllimi elektoral, për shkak se nuk shon ndonjë hapësirë ose mundësi tjetër për të bërë ndryshim tjetër përveç se për të pozicionuar në aspektin zgjedhor ose elektoral diku tjetër, ka thënë Kosari Lila për RTV21. Prandaj arsyetimet në vlerësimin e saj nuk është se tashmë duhet të komentoj ose të vazhdojmë sagën e komentimeve, për keqardhjet që nuk kanë bërë njoftim paraprak. Do të ishte kurtuazi minimale gjatë gjithë kësaj kohe të qëndruarit bashkë dhe natyrisht shërbimit në të njëjtën grup parlamentar, të paktën të kishin deklaruar se komunikuar grupit. Shtoj.